Mirë se erdhët, të dashur miq, në takimin tonë. Do të flasim sot për një grua të madhe, por edhe për një stil të jashtëzakonshëm. Ajo renditet sipas listës së revistës Time ndër 100 personat më me influencë të shekullit të 20 dhe është e vetmja stiliste që merr pjesë në këtë listë. E njohur për stilin e saj të jashtëzakonshëm, për mendjen e saj të mençur, për shprehjet e saj me të cilat ndoshta mund të mbushej një libër i tërë, me një stil i cili ka frymzuar shumë e shumë të tjerë dhe vazhdon ende sot të orientojë modën. Një stil tejet elegant, gjithashtu praktik në të njëjtën kohë që i ka bërë njerëzit për vete. Flasim për Coco Chanel dhe për të sot do të flasim në programin ton rreth jetës së saj, diçka por mbi të gjitha rreth stilit të saj. Janë rregulla të ndryshme të cilat tashmë janë bërë të famshme dhe mbajnë siglën e Coco Chanel, ikonës së modës franceze. Unë kam të ftuar sot në studio dy besoj adhuruese të këtij stili, me siguri do të na rrofejnë pas pak në bisedën tonë. Arlinda Dudaj është botuese e shtëpisë Dudaj, por ndërkohë Arlind, përveç se kam përshtypjen që ti vetë e pëlqen stilin e Chanelit, ke botuar edhe një libër në lidhje me historinë e jetës së saj apo jo? Është jeta e Chanel, nga Alfonso Signorini, edhe që zgjodha ta botoj sepse mendova që jeta e kësaj gruaje e kisha komplet me intuitë, sepse nuk është se mua thjesht më pëlqente stili dhe Chanel thosha është një stiliste e madhe. Por realisht në momentin që lexova këtë libër, biografinë, të cilën Alfonso Signorini e ka shkruar me shumë dashuri dhe ka shkruar shumë bukur sipas mendimit tim, mendoj që është një gjë shumë e mirë edhe për të lexuar për jetën e saj, sepse realisht keq mëson nga ky libër edhe përvjohet qartë arsyet sepse Chaneli ishte kaq e madh dhe pse Chaneli. Si do ta përkufizoje ti Coco Chanelin pasi ke lexuar këtë libër dhe pas asaj që di ti rreth saj? Është shpite shumë e bukur, por nuk mjafton një fjalë. Në fakt Chaneli është një grua e madhe, Chaneli ndryshoi një epokë dhe pikërisht me këtë këmbguljen e saj të pandalshme, ishte një grua që nuk e di se nga i buronte ky stil, sepse koha, në fakt, shumë bukur, sepse edhe në libër shfaqet konteksti kohor, kur bëhet fjalë, domethënë, në momentin që Chaneli filloi të ndryshonte, të priste gjëra, të ndryshonte, të thjeshtonte në maksimum, njerëzve ju pëlqente, tishin si mos them si pema e vitit 3, po tishin mbushur me gjëra përsipër, të cilat ajo i hoqi dhe kjo fal një aftësie të jashtëzakonshme, domethënë, nuk më vjen fare çudi që Chaneli është tek 100 njerëzit, domethënë sepse në momentin që ajo bëri këtë gjë nuk shkonte mendja askujt. Domethënë, është një person që ndryshoi epokë. Është një grua, po që është një grua e zgjuar. Solli një frym të re, është një grua e zgjuar, i cili me sa duket i reziston çdo lloj kohe. Çdo lloj kohe, pikërisht për këtë arsye, domethënë është një grua e madhe dhe është një grua që e ftuar gjithashtu në panelin tonë është Grace Petrovic, drejtuese e Grace Models. Mirë se erdhe Grace. Përshëndetje, mirë se Sot kam përshtypjen edhe për të nderuar Coco Chanelin në emër të bisedës që ne do të zhvillojmë sot në studio dhe temën që kemi përzgjedhur, me sa duket edhe stili yt tërësisht është Chanel sot apo jo? Duke qenë se po flasim për një grua shumë të madhe, për një stiliste që e adhurojnë shumë veta, pavarësisht nga mosha që ato kanë, edhe unë jam një adhuruese e Chanel, Gabrielle Coco Chanel, dhe sot vendosa që të vishem dhe në stilin e Chanel. Ku nuk mungoj sigurisht perlat, që janë pothuajse identifikuese aksesorët e saj më të dashur dhe The Little Black Dress. Fustani i vogël i zi, i cili është gjithmonë një nga sugjerimet më të para që duhet mungoj në garderobën e asnjë gruaje. Ne fillimisht do të ndjekim një material të përgatitur nga gazetare jon Ajmona Vogli në lidhje me Coco Chanelin, jetën e saj, stilin e saj dhe filozofinë e saj. E ndjekim. Emri i saj është simboli i klasë dhe elegancës femërore. Krimet e saj kanë bërë të ndërrojnë me miliona gra në të gjithë botën. Chanel, nga mbiemri i thjeshtë i një vajze franceze të rritur në jetimore, fal stilit unik përfaqësoi modelin e ri të feminilitetit, duke krijuar shtëpinë e modës më elitare të shekullit të 20. Gabrielle Chanel, ose si do ta njihni të gjithë Coco Chanel, ka patur një fëmijëri të trisht, duke kaluar një pjesë të mirë të saj në jetimore. Karrierën e saj do ta fillonte duke krijuar dhe stiluar fillimisht kapele, e më pas me veshje që patën shumë sukses në Francën e fillim viteve 1900. Ky sukses do të konsolidohej me hapjen e selisë së famshme në Rue de Cambon, numër 31 në Paris. Nëse moda nuk prek njerëzit, ajo nuk quhet mod, do të shprehej Coco Chanel.
Në këtë mënyrë, veshjet e saj do të përfaqësonin një stil të ri për modën e fillim shekullit të 20. Një stil që prezantonte një femër të lirë që punon, që ka një jetë dinamike dhe sportive, jashtë etiketave dhe rregullave strikte. Ajo do të eliminonte nga modelet e saj korsen, duke u përqendruar në veshje elegante që rrin lirshëm në trup. Ndër inovacionet më të mëdha që Chanel solli në botën e modës ishin kostumet e saj të famshme, ku kombinohej xhaketa me prerje mashkullore me fundet e drejtë ose pantallona. Gjithashtu meritë e saj është edhe kthimi në tendencë dhe futja në botën e modës së ngjyrave të konsideruara tipike si mashkullore, siç janë gria, bluja dhe bezha. I famshmi fustani zi është një tjetër revolucion. Coco Chanel ishte e para e cila sugjeroi që kjo veshje duhet të ishte me dojmos pjesë e garderobës së një femre. Fustani i zi dhe i thjesht nuk është vetëm për ditë të zeza. Ai është vetë eleganca juaj, do të shprehej Chanel. Por në trashëgiminë e Chanel nuk mund të mos përmendim aksesorët. Merita e Cocos do të ishte fakti se ajo do të sillte në modë bijuterit, veçanërisht varset ku kombinoheshin gurët e çmuar me ato jo të çmuar. Parfumi mitik Chanel No. 5 u krijua në vitin 1921 nga Ernest Beau në rekomandimet e Cocos, e cila kërkonte të mishëronte një parfum pamosh, unik dhe tërheqës. Number 5 from Chanel. Por inovative në këtë parfum që do të njihej në të gjithë botën, nuk ishte vetëm flagranca, por edhe emërtimi dhe shisha shumë moderna. Që prej fillimit të viteve 1900 e deri në 10 janar të vitit 1971, ditën ku ndroi jetë, Coco Chanel ishte një ikonë e modës më përparimtare. Në dekada ajo solli modele frymëzuese që do të thyenen tabut dhe do të identifikoheshin nga stili unik. Shumë koncepte që ajo kishte për modën u kthyen me kalimin e kohës në rregulla të mirëfillta të femininitetit. Moda kalon, stili mbetet, është një ndër thënjet më të famshme të Chanel, zonjës së modës franceze, së cilës stili nuk i mungoi kurrë. Në mënyrë shumë të përmbledhur, sigurisht diçka rreth Coco Chanelit, stilistët e cila ka vdekur në fakt në moshën 87 vjeçare, ka jetuar goxha vite dhe ka pasur një jetë shumë intensive, shumë të ngjeshur me atë personalitetin e vet, pa diskutim, një grua e vendosur, ambicioze, vizionare. Absolutisht, madje unë mund të thoya që Coco Chanel sigurisht në rrugën e saj, në rrugën që ajo përshkoi, i ngjan pak a shumë edhe Thatcherit, domethënë është gruaja e hekur, pse? Sepse ajo vendosi dhe me kokëforci, edhe gjëra, sepse po të referojmë biografisë të librit, në momentin që Chanel e nisi, askush të gjithë u çuditën, domethënë që ajo i hoqi puplat kapeleve dhe nuk mund mendohej që ajo mund të shiste një kapele kështu të thjesht fare. Po mënyra se si u imponua, duke përdorur mbas edhe zgjuarsinë në momente të caktuara dhe pragmatizmin, duke bërë miqësi me dukesha apo sepse siç dihet ishte në shoqërinë më të lartë, arriti të futej në shoqërinë më të lartë, edhe në përmjet burrave që ajo pati, që i pati shumë, pavarësisht se njeriu i vetëm që dashuronte ishte Boy Capel, Boy Capel, ishte një aristokrat anglez shumë i pasur, i cili e ndihmoi. Domethënë nuk është se Chanel nuk i kishte, ishte një ide, një grua me ide shumë të qarta. Edhe kjo ka pasur ndikimin e vet. Ishte një grua që mendonte që duke marrë përsipër për gjëra dhe mënyrën se si ajo vendosi që të bënte rroba të caktuara, të çonte edhe në emancipimin e gruas, mos e harrojmë, domethënë kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ka ca momente shumë të bukura madje në libër, edhe fakti që nga burri që ajo dashuronte mori parat për të nisur biznesin e vet, por mënyra se si ja kthehen më mbrapa borxhin, do të tregojmë për një karakter shumë të fortë të Coco Chanel. Dhe është shumë e bukur në fakt, shumë e bukur dhe jeta e saj tregon shumë, pati një fëmijëri shumë të vështirë. Kishte një baba të cilin sa e donte po aq dhe urrente. Domethënë vinte nga shtresa shumë e ulët e shoqërisë, pa me sytë e saj vdekjen e nënës, që tërkohës i rikthehej në kujtesë, domethënë dhe madje për motrën e vet, Julia, që ajo ja kishte lënë amanet, le të themi, mama e vet pati një jetë të tmeshme, shumë të vështirë, me një baba që s'ishte kurrë.
Më thënë, është shumë e bukur jeta e saj si një prallë në fakt, është si një prallë, është sa e vështirë, po aq edhe me fund të le të themi nuk dihet nëse ishte i hapur, domethënë. Megjithatë, ajo që thot Chaneli në gjithë punën e saj, puna jep kënaqësi shumë të madhe. Edhe sikur ta dinte, domethënë thoshte që unë nuk besoj që do martohem ndonjëherë, se është kjo puna që më pëlqen mua, kjo gjëja që nuk më leko për të tjerat. Dhe një gjë tjetër shumë interesante në jetën e saj, ajo duket sikur jetonte në vitet 2013, për nga pikpamja se si mendonte. Kështu do i duket edhe atyre që do vinë në vitin 2023. Absolutisht, mënyra se si jetonte, ishte një grua e hapur, me shumë histori dashurie, bërë çaj deshe qefi në jetën e vet, domethënë. Kështu që është një grua ndoshta me stilin e saj të jetuarit, po ashtu edhe me stilin e saj që ka sjell në veçe, të cilat edhe sot frymëzojnë njerëzit. Absolutisht. Është një stil pa kole, temi, apo jo Grace? Pse të pëlqen ty Chaneli? Unë gjithmonë kam preferuar stilin e Chanelit, mund them që ka qenë frymëzuese për mua, edhe pse unë nuk kam lindur, jam shumë e re dhe nuk kam lindur në atë kohë, por stili Chanelit më ka të rrhequr gjithmonë, stili i viteve 30. Chaneli karakterizoi si mishërim i viteve 30 që nga bukuria që ajo kishte, nga mënyra se si vishej, që tek bizhut e deri tek gëzofet që ajo kishte prej dhelpre. Dhe unë gjithmonë e kam parë si një stil që gjithmonë do mbetej dhe do dominoj pavarësisht viteve dhe moshave. Gjithmonë fustani i zi që ishte diçka shumë e rrallë në atë kohë, vishej një fustan të zi thjesht për të dukur elegante, por vishej vetëm në disa raste që ishin në ditë zije dhe të vishej një fustan thjesht për të dukur, ishte një risi, gjë që ajo siç tha edhe Arlinda që ajo solli diçka shumë të fortë, ishte një person me karakter shumë të fortë, gjë që ishte vështirë në atë kohë të sillje këtë lloj stili. Një nga shprehjet e saj gjithashtu të famshme është në lidhje me luksin. Thoshte, në momentin që thoni luks, luksi nuk është e kundërta e varfërisë, sepse gjithmonë luxury shkon gjithmonë presupozohet që është e kundërta e varfërisë. Jo, thotë, luksi është e kundërta e vulgaritetit. Është shumë e bukur kjo. Mund të jesh i veshur me gjëra shumë të shtrenjta, po ndërkohë mund të kesh një stil aq vulgar dhe nuk mund të quhesh kurrë e veshur luks. Është shumë interesante madje, po i vetëm mbas fjalëve të Chanelit që tha ty Rudina, duke vazhduar me një tjetër njëri, Yves Saint Laurent, që ishte një tjetër stilist që i vajti shumë brapa filozofisë së Chanelit, i cili thoshte gjithashtu, është shumë e tmerrshme që të takosh një grua që është komplet fashion, pra me gjëra që ka sjell moda, që i ka hedhur të gjitha në trup, dhe po kaq e bukur, po kaq e shëmtuar sa ç'është kjo, po kaq e bukur është të takosh një grua me stilin e vet. Dhe Chaneli e të tjerë stilistë si ajo pikërisht përçuan këtë ide. Përçuan idenë e stilit, pra nuk ka rëndësi veshja, shtrenësia, sepse dikush mund thotë këtu që po tash po na flisni për Chaneli, një çantë Chanel kushton 3.000 euro, po nuk flitet për këtë. Flitet absolutisht për filozofinë dhe stilin që ajo solli, që mund ta bësh edhe me një copë 1 metër copë, do me thënë, ka përshtypje një fustan i zi, i thjesht, mund të qerë të rroba qepse me 1,10 m copë, do me thënë. E kam fjallën, është më tepër filozofia që solli kjo grua. Madje kam përshtypjen që gjithë gjërat që ajo sjell janë aq të thjeshta, sa që po të dish ta stili i saj është filozofi, shumë i thjeshtë dhe për këtë ndoshta ka edhe adhurues të shumtë edhe është i pakohshëm, është. Po shoh dhe mënyrën se si ajo po qasë me këtë cigaren këtu, do me thënë është një grua krejt e lirë, është krejt në botën e saj. Dhe prandaj është kaq shumë frymëzuese. Është një grua që konsiderohet një grua shumë e mençur, pa diskutim, edhe për vetë atë që ka bërë në jetën e saj, po është nga ato njerëz të cilët shquhen në histori për shprehjet e saj të forta, për shprehjet e saj. E të thëna kështu me një pikë ose me një pikë çuditse kështu dhe e padiskutueshme. Shprehje të shumta të cilat mund të mbushni në faqe pafund. Dhe ne kemi zgjedhur disa prej tyre sot, në fakt që janë shprehje të ndryshme të cilat na sugjerojnë për një stil të mirëfillt Chanel, për gjithë ato që ndoshta do duan të ruajnë këtë lloj stili ose të mundohen ta bëjnë të tyre një stil të tillë. Shprehjet janë të shumta, i pari që nëse kemi përfshirë sigurisht tu ishte fustani i vogël i zi i cili duhet jetë, sepse tashmë ky dihet, po kështu shprehje të tjera, por do ta nisim me të parën. Kemi përzgjedhur në fakt disa prej tyre, 8 të tilla do të sjellim sot, dhe shprehja e parë është pikërisht kjo. Një kostum perfekt duhet të jetë femror dhe paksa maskullor në të njëjtën kohë. Ky është kostumi perfekt, apo jo Grace? Kjo
Si që thamë, pra, ato që ka thënë këshillat dhe ato që ka thënë Chanel kanë qënë dhe vazhdojnë ende pra mbeten. Një kostum në momentin që ti ka pak karakter mashkullor dhe pak karakter femëror, pa tjetër që në ratë parë ai është shumë i rehatshëm. Dhe ti pa tjetër që do ndihesh mirë, do ndihesh e bukur dhe një kostum me një palë pantallona dëgjora që kanë qënë tipike të stilit Chanel, një këmish të bardhë, mbyllur deri tek qafa dhe me një aksesor, me një bizhu, duke shumë bukur, shumë avangard për atë kohë, por ama ishte shumë i lirshëm dhe ti mund të rihen shumë rehat. Po ta vini re, dizenja që kemi përdorur është ajo e parfumit. Etiketa e parfumit ka pak arashë, po, numër 5, Chanel numër 5. Edhe kur e zgjodha Chaneli është shumë e bukur. Numri 5. Është numri 5. Është numri 5. Kështu ka vendosur. Kështu e vendosi në gjithë ullinë e parfumeve që solli parfumatori francez. Tha 5 dhe 16, a? Po, 5 dhe 20, dhe ai dhe ishe në dyshim se çfarë emri dhe po bisedonte bashkë me kimistën se çfarë emri t'i vinte, por tha, unë tha siç kam stilin tim shumë të thjeshtë dhe kjo është ajo që mua më karakterizon dhe në parfum unë duke qenë se ky është parfumi numër 5, ai tha kimisti tha që kjo ishte thjesht një numër që unë e vendosa që ti ndaje, ti dalloje se kë dëshiron të zgjedhësh dhe kjo tha thjesht 5-in. Thjesht 5-in. Dhe i mbeti numër 5 edhe emri i parfumit. Parfumi ende më i famshëm në botë dhe më i shituri. Absolutisht. Në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute. Do të ketë mbjetuar kaq shumë kohës. Se nuk e di, mua më duket pak i rënd në fakt personalisht. Kam dashur edhe vetë mua më pëlqen shumë. Do të thënë nuk është shumë për mua, megjithatë do të thënë është një parfum që rri edhe rri gjatë. Mirë, do të kalojmë tek një tjetër shprehje e Coco Chanelit, shprehje sërish shumë të bukura dhe që thon shumë. Pantallonat, vazhdojmë që ndrojmë tek stili pantallonave dhe çfarë mendon Chanel për pantallonat. Pantallonat e bëjnë një femër të lirë, mbajeni gjithmonë në garderobën tuaj. Në fakt, për këtë do t'i themi ne gjithë gratë, thank you Chanel, faleminderit Chanel, do më sepse normalisht, kjo është një nga ato gjërat që qonë në lirinë e femrës, në emancipimin, sepse për çfarë duhet t'jesh e lirë? Do t'jesh e lirë që t'punosh, që t'jesh njësoj me burat që ke përreth, do me thënë, në momentin që ti duhet punosh si ata, do me thënë. E ndërkohë një fund pak sa i ngusht, apo i shkurtër, mini fund, apo qoftë dhe shumë i gjatë, të pengon në punën tënde. Kështu që ajo ka menduar, ka përshtypjen në këtë koncept. Dhe ka bërë shumë mirë. Ka bërë përfundimisht shumë mirë. Është vërtet, në jetën e përditshme ti ndihesh shumë rehat në momentin që ke një palë pantallona, por gjithmonë duke përshtatur me një xhaketë të stilit Chanel apo me një këmish, patjetër ndihesh e veshur bukur. Po qoftë me një t-shirt, sepse ajo edhe domethënë pjesa e këtyre kur pa marinarin, ka një moment e libri që pa marinarin dhe i kopje tha çfarë dreqin je duke bërë, do me thënë, po ja, ai është njeriu i lirë, do me thënë, prandaj nisi dhe pjesa e marrjes së variantit të vizave, marinar, stili marinar, sepse pa dhe mendoj që njerëzit më të lirë në botë janë pikërisht marinarët me ato pantallonat e shkurtra me frymzuar dhe krijojnë një veshje. Jo, është shumë interesant, do me thënë. Do të kalojmë, do të vazhdojmë me një tjetër shprehje të bukur nga Coco Chanel. Aksesorët janë gjithmonë të nevojshëm. Për të mos e egzageruar, përpara se të dilni nga shtëpia, hiqni gjithmonë aksesorën e fundit. Sepse gjithmonë ai fundit është më pak i preferuar në radhë, përderisa keni vend të fundit apo jo. Kështu hiqeni. Të dia unë. Sepse me aksesorët nuk duhet ta teprojmë? Unë mendoj që është shumë e vërtetë kjo, duke e parë dhe në momentin që ne vishemi bëhemi gati për dalë diku, ato që ne i duam me të vërtetë i vendosim të parët, pra që janë orët, janë varsja, sidomos ora që nuk mungon kur, që nuk mungon kur dhe mund vesh diçka dhe shpeshherë mua më ndodh që dal para pasqyrës, jam veshur dhe them prit ta vë dhe këtë byzylykun si më ngjan mirë dhe për shembull dhe sot në këtë moment unë kisha menduar dhe një byzylyk dhe momentin e fundit e pash ishte i panevojshëm dhe direkt më erdhi në mendje thënia e Chanel që aksesori i fundit është gjithmonë i panevojshëm. Është vërtet. Dhe me që jemi tek aksesorët, cilët janë ato më të famshme, le të themi që identifikohen si të Chanelit, domethënë detajet e famshme të Chanelit, le të themi janë perlat. Perlat janë dhe madje perlat të cilat
nuk ishin vlerë, jo perlat e vërteta. Po, Sepse perlat e vërteta, sidomos në atë kohë, po dhe në gjitha kohët, duke qenë se kushtojnë shumë, perlat e vërteta nuk mund të ketë mundësin çdo grua. Ndërkohë që ajo i sajoj, nuk po flasim për perlat e Chanelit, po njeriu mund gjej një varg perlash të thjeshtë fare që janë xhami, perla xhami apo perla të plastike, domethënë. Edhe e mendoj si një gjë që në fakt jep shumë bukuri veshjes. Janë Është perlat, shpike. janë tjetër, ishte Kputucët edhe parfumi, çanta që pati. kputucët, janë çantat, më duket ka edhe çantën e famshme të Dhe vetën. kapelet që ajo kapelet, aty nisi pra dhe karriera e Chanel dhe dyqani i saj, atelia e saj e parë ishte me kapele. Pra gjë që ajo thonë gjithmonë asnjëherë nuk duhet të mungojë në garderobën e një femre dhe kudo që shkon unë mendoj që ajo e bën të ndihet zot dhe mbretëresh e vendit ku ajo shkon. Por që për të theksuar edhe një herë, është kjo që aksesorët ishin, ndoshta herë përbëheshin, pjesërisht mund të ishin gur të çmuar, por jo gjithmonë. Herë ishin dhe gjëra materiale të thjeshta fare, të cilët dukeshin argëtuese në momentin që i ke dhe i kombinon, Ja, dhe këtu, mund të këtu e dukeshin ka, shumë të thjeshta, pa ndonjë vlerë materiale në vetvete, por të vendosura me atë lloj stili, ato të gjitha bashkë pasaj përbënin një gjë të bukur e cila merrte vlerë automatikisht. Do të kemi publicitet, takojmë pas pak për të vazhduar me të tjera këshilla nga Coco Chanel. Jemi kthyer sërish në studio, po flasim për Coco Chanel, për stilin e saj vizionar. Në fakt, në fokus të saj ishte një grua përparimtare, një grua që punon, një grua që është aktive dhe që reflekton këtë me pamjen e saj. Jemi duke përmendur dhe kujtuar disa nga rregullat e arta të Coco Chanelit, rregullat të cilat vazhdojnë ende të na orientojnë në mënyrën e të veshurit, të krijuarit gjithsecilit të një stili të vetin personal. Do të sjellim menjëherë bashkë me të ftuarat tona për ta komentuar rregullën e 4 të Coco Chanelit. Një femër me këpucë të bukura nuk duket kur shëmtuar. Shumë e bukur. Janë shumë të rëndësishme këpucët në veshjen e një gruaje? Patjetër që po, është një aksesor shumë i rëndësishëm. Këpuca, çanta dhe krerja e flokëve, se do që ti t'jesh veshur në momentin që ke një palë këpucë të rregullta, të pastra, as më tepër moderne, apo të kohës, përshtatur me stilin që ti je veshur, është një aksesor që është shumë i rëndësishëm dhe kjo thënie i përshtatet më së miri. Një në fakt do ishte më bukur aty, edhe se mua vjen keq që kanë shkruar një femër, po do ishte një korrigjim me vend për të bërë, aq më tepër që po flasim sot për një grua kaq të emancipuar si Coco Chaneli dhe avangard, një grua me këpucë të bukura nuk duket kur e shëmtuar apo jo. Po, absolutisht po. Vazhdojmë dhe mbetemi tek aksesori këpucë, sa i rëndësishëm është ai në veshje në pamjen e një gruaje. Po është shumë i rëndësishëm. Në fakt, më vonë shumë stilistë thanë këtë gjë, domethënë që këpuca, edhe ka dhe një arsye, në fakt kam përshtypjen që të gjithë ne kemi, pse jemi kaq të fiksuar, sepse mbase kemi kuptuar disa në subkonsciencë apo disa edhe duke lexuar këto rregulla. Por realisht ti e ndjen edhe vet pa lexuar rregullin, domethënë që kjo këpuca të bën shumë ndryshim, po rëndësishme është që këpuca të jetë komode, se ndonjëherë kur këpuca është edhe pse është e bukur, po është jo e rehatshme, ka parë që Chaneli bën këpucët shumë komode. Në gjithmonë ka pasur si qëllim të saj komoditetin. Por megjithatë këpucë shumë të bukura, domethënë, kështu Por që edhe nëse kur këpucët janë shumë të bukura, edhe nëse për shembull mund të veshja mos jetë perfekte, duket sikur këpuca të jep siguri edhe të bën të ndjehesh shumë ngre kokën lart, një vetbesim shumë të lartë, apo jo? Është shumë e vërtetë kjo. Mendoj që edhe Erlinda sot me këpucët të Chanel, ti u ndihet. Me sandale, me falë Chanel. Janë detaje që ne nuk na shpëtojnë. Me siguri. Vazhdojmë me rregullën tjetër nga Coco Chanel. Vim tek parfumi dhe nëse do të bënim pyetjen se ku duhet ta spërkasim parfumin, ajo përgjigjet aty ku çdo kush nga ne dëshiron të puthet. Është shumë e bukur, duket sikur Chaneli Ku ka lyesh për parfum të Arlin? Ku lyem? Unë e kam lexuar është se ku do të parfumi? lyesh pas veshjeve dhe te pulset. Pak a shumë aty ku qarkullon gjaku, thon, nuk e di domethënë. Po ndërkohë kjo pjesa e parfumit është shumë e rëndësishme. Duket, shiko, Chaneli është franceze, ka jetuar në një vend si Franca që u shpik parfumi, me që duket atëherë do ketë njohur dhe këtë grenuin, këtë që shpiku parfumin, atë parfumin e famshëm. U flas tani për një tjetër libër, se mua shumë punon truri, më lidhet në mënyrë zinxhiri për librin parfumi. Për shembull, libri parfumi e shpjegon se sa i rëndësishëm është një parfum dhe çfarë mund të bëjë një parfum. Pavarësisht se është fiction, pavarësisht se është histori, po thuhet që është një histori që ka bazë nga e vërteta. Absolutisht mund të komandoj. Por gjithsesi bien poshtë ato rregullat atë që kemi mësuar deri tani që vetëm pas veshëve
gishve edhe në pulset e duarve, me që janë zona duart lëvizin edhe për këtë arsye. Edhe thonë edhe pas edhe te këmba nga mbrapa. Domethënë ku qarkullon, thu kështu thuhet, domethënë ku qarkullon gjaku apo ku janë venat kryesore? Jo, venat që janë për jashta i bie, sepse në puls duket vena. Tash mos e afus kot, nuk e di shumë mirë. Nuk duket se ka shumë lidhje, ndoshta ndoshta janë zonat të cilat janë më lëvizin edhe qarkullon ajri edhe për këtë shpërndahet aroma më shumë. Por gjithsesi, sipas Coco Chanelit, kudo që ju dëshironi të putheni, është një vend i mirë për parfumin tuaj. Vazhdojmë me rregullin numër 6. Vishuni shëmtuar, të gjithë do të mbajnë mend veshjen tuaj. Vishuni perfekt, të gjithë do të kujtojnë gruan. Kjo është një shprehje tipike, më fal, se le të fol ti për pjesën e stilit, po kjo është një shprehje tipike imponuese. Do të kjo mbasi thot këtë gjë ajo, nuk lëvon për diskutim. Më ti nuk mund t'i thuash, po jo pse nuk e ke në rregull, se nuk është kështu, se un jam diçka. Më ajo thot që është kështu, edhe pikë. Mbyllë gojë dhe shko vishu bukur. Shko vishu bukur, sepse për ndryshe do mbash mend. Për ndryshe nuk i duhet as kujt. Është e vërtetë kjo. Në momentin që ne shohim një person që është i veshur keq, në pamje të parë ne gjithmonë shikojmë veshjen. Keq për ta kuptuar, sepse kam përshtypjen që do të thon pa stil, jo keq, sepse mos janë gjëra, mund një gjë shumë të lehtë, shumë të thjeshta, shumë pa shpenzime, por e rëndësishme kur ka stil. Dhe kur nuk ka stil, quhet i veshur keq. Ose në momentin kur veshja mund të jetë në shumë gjuhë përkthehet, kur veshja është e grisur apo është e vjetruar, do të mbahet mend gjithmonë veshja. Në momentin që veshja është shumë e bukur, është e re, është e pastër, patjetër do mbajnë mend personin apo gruan që e mban veshur. Jo, kam përshtypjen që këtu është, duke thënë vishun i shëmtuar, se un kapën që kanë fjalët. Duke thënë vishun i shëmtuar është më shumë ajo që thot Rudina. Domethënë, ideja është vishu pa stil, vishu pa kuptim, pa kontekst, domethënë, se çfarë domethënë vishu shëmtuar mund të themi edhe një vajzë që ecën në blok në mes të ditës me me kputç me xhingla, me xixa edhe si veshje parti. Kjo do thot veshje shëmtuar, jo se veshje shëmtuar, por pa kontekst, domethënë, dhe kam përshtypjen që këtë ka parasysh më shumë Chaneli. Do të mbahesh mend nëse je perfekt dhe je aty në vendin e duhur, domethënë, dhe me veshjen e duhur. Kështu që duhet ta kemi gjithmonë parasysh këtë. Patjetër. Veshja e kujdesshme, një veshje për cilën cilës i kemi kushtuar kujdes, është shumë e rëndësishme. Edhe kemi menduar për të. Për të lënë përshtypje të mira. Do të vazhdojmë me rregullin tjetër, është rregulli numër 7 i Coco Chanelit. Në mënyrë që të jeni e pazëvendësueshme, duhet të jeni gjithmonë ndryshe nga të tjerët. Grace? Kjo është një thënie që ajo që Chaneli përmend shumë edhe në librin e saj, pra gjatë jetës së saj ajo e përmend shpesh. Në mënyrë që ne të jemi dhe unë të jemi pazëvendësueshme, duhet të jemi gjithmonë ndryshe. Duhet dukem gjithmonë, dhe unë mendoj që kjo është shumë e vërtetë, e kam analizuar goxha dhe them që përshtatet shumë mirë. Shumë bukur, do të thënë, edhe këtu prapë se unë merrem prapë me kuptimin. Do të thënë, edhe kjo është një shprehje feministe emancipuese, dhe nga ana tjetër, çfarë thot Chaneli? Thot i vetvetja dhe ngre fort individualizmin, do të thënë, të qenit vetja. Jo të qenit të kopjuarit të tjerëve, domethënë në mënyrë, ore, mund të marrim edhe gjëra të bukura nga të tjerët. Por puna është ti në çastin që shfaqesh aty me veshjen tënde, ti je vetja jote. Po, patjetër veshja që të vjen dhe ty e natyrshme për ta mbajtur. Patjetër veshja tregon dhe karakterin ton, momentin që tamam, është individualizmi, sepse normalisht moda ofron tuli gjërash, puna është atë shkojnë ty, a jeti vetja me X. Në ç'moshë rekomandohet të filloj të përdoret Chaneli? Arlin, si mendon ti? Kush duhet ta vesh një Chanel? Shikon, mbas të 30-ave do thoja unë. Pavarësisht se, shikon, më herët ka element të caktuar, domethënë, por po themi, ku di unë, kostumi Chanelit mund ta veshë një vajzë parë. Nuk e di tash ç'a mendon Grace, sepse Grace është më afër edhe është më brenda, unë nuk jam kaq kompetente, e vërtet domethënë. Po, mendoj që, domethënë, mbas të 30-ave, Chaneli të bën të ndjesh shumë, mbasi ke hyrë në karrierë, ke ecur përpara, bën një punë të caktuar, domethënë, por element të ndryshëm të Chanelit mund t'i mbash, absolutisht. Ku di unë, mbase që nga çanta. Kjo është e vërtet, përveç se kësaj varet edhe nga statusi dhe pozicioni që ti mund të kesh, dhe unë për shumë shpeshherë, pavarësisht moshës, kam qenë e detyruar që të vishem në kostume nga puna që unë kam patur dhe kam preferuar shumë stilin Chanel. Chanel thot dhe një thënie tjetër që në moshën 30 vjeçare ju duhet ndjeni të bukura. E kemi gati, ne ja. Mund ta lexojmë tani dhe mund ta lexosh ti me që e nisë. Është rregulli numër 8. Mund të jeni e mrekullueshme në moshën 30 vjeçare, charmante në moshën 40 vjeçare dhe e parezistueshme për gjithë jetën. Edhe këtu
E finalizojmë, mbyllim. E vërtet, në fakt, Chaneli, kam përshtypjen që Chaneli ka menduar kështu. Ka menduar vërtet në këtë mënyrë, sepse dhe jeta e saj është kështu. Më thënë pak a shumë po të shikojmë dhe historitë e saj, të dashurisë, do me thënë 30 vjeçare, 40 vjeçare, deri në fund të jetës, në fakt, ka një mbyllje fantastike, ku thotë që e mbështjell pikërisht me atë shallin e saj të mrekullueshëm prej kashmiri, edhe e ullur, gjithmonë e ullur, dhe në momentin që i tha guvernantjave që ullu të pushosh pak, tha, jo, në atë shtratë do më shihni ose duke fjetur ose kur të vdes. Më thënë, mënyra asaj e vërtet e ndjente vetëm të parezistueshme dhe ishte parezistueshme për gjithë jetën. Deri në fund të jetës vetë pati madje edhe Toy Boy, ajo këto ideja e të pasur të dashur të rinj, unë mendoja që ishte shumë e vonshme. Në fakt Chaneli ka pasur që atëherë. Toy Boy që i paguante me një makinë luksoze apo me pjesa e, domethënë, Chaneli në jetën e vetë ka bërë të gjitha. Sepse ka qenë një grua deri në fund ndaj gjinisë mashkullore. Absolutisht, deri në fund ishte një grua e lirë. Domethënë, edhe në momentin që pati humbjen e Boy, e personin që dashuroi për gjithë jetën, dhe në çastin që ai tha që unë do martohem një para se të ndodhte fatkeqësia, mënyra si e kaloi këtë zhgënjim, ai ishte dashuria e madhe e jetës, e ka thënë, domethënë thotë dhe në libër edhe në. Unë kam lexuar me thënë të drejtën librin. Është libër shumë i bukur dhe në fakt. Por pse s'u martua me Chanelin ky? Nuk u martua, zgjodhi të martohej me dikë tjetër dhe kjo goditej Chanelin ndërkohë që kishte shumë dashuruar. E donte deri në fund të jetës Chanelin, sepse edhe mbasi u martua vazhdoi historia. Por Boy Capel ishte pikërisht kështu, domethënë një aventurier që befa zgjodhi një grua që ju duk më e përshtatshme për të martuar, ëh? Duk një grua më e përshtatshme për të martuar, thjesht kështu. Thjesht kjo ishte. Por realisht me Chanelin pati një histori shumë të madhe dashuri, por pati edhe histori të tjera. Kështu që dhe Chaneli e pranoi me qetësinë më të madhe, jo se ajo ishte e qetë, por mënyra se e pranoi tregonte për një karakter shumë të fortë dhe vazhdoi të bënte punën e saj, domethënë. Kështu për atë po them, është një karakter shumë i veçantë për kohën. Kjo është arsyeja që është një nga persona me influent, patjetër, domethënë. Për ta përmbyllur, duke pas parasysh figurën kaq komplekse, kaq të plotësuar në fakt të Chanelit, në të gjitha drejtimet, le të themi është imazhi një gruaje që të frymëzoni, një gruaje model, e cila ka qenë, është dhe do të jetë, është edhe me punën që ka bërë, është prandaj dhe bën një diferencë shumë të madhe nga gjithë stilistët e tjerë, sepse stili i saj i reziston të gjitha kohërave dhe me sa duket nuk njeh mod. E te i kalon modën. Pavarësisht se ajo thotë që moda është bërë për të dalë jashtë mode dhe ka një nga shprehjet e tjera të bukura të Chanelit. Për ta përmbyllur, një shije, një përshtypje ose diçka që ti ke gjithmonë parasysh Grace nga kjo stiliste e madhe. Ajo çka si që thash edhe pak më parë, gjithmonë kam ndjekur Chanelin dhe e kam adhuruar atë për stilin, për thjeshtësinë që ajo ajo ka dhe karakterizohet. Edhe unë do ju jap një këshill si Chanel që mbani gjithmonë një fustan të zi nga garderobën tuaj dhe pantallonat të mos i heqin nga garderoba. Sepse jeni gjithmonë me atë në një situatë të vështirë ose që nuk dini çfarë, gjithmonë me një fustan të zi, jeni gjithmonë bukur. Po, në çdo event ti do ngjash gjithmonë elegante dhe e sigurt. Arli? Kurse unë, do me thënë, për mua, pas e njoha jetën e Chanelit, për mua Chaneli është mishërimi lirisë absolute, asaj lirisë që gjithkush nga ne dëshiron, po nuk e di nëse, do me thënë, rrethanat a lejojnë. Dhe realisht është mishërimi një gruaje që bëri vetë të gjitha, nga fillimi, do nga fillimi në fund, duke përdor gjithë sharmin, inteligjencën, që e kishte pa kufi. Si ke që shojmë, Chaneli nuk ishte në një grua e bukur. Chaneli ishte një grua normale, krejtësisht normale, një grua e dobët. Shumë e guximshme. Por, guximshme dhe e lirë në mendje. Dhe për të mësuar me siguri më tepër, është një libër i tërë për të lexuar, që është Shtëpia botuese Dudaj e ka sjell në Shqip. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu, ishte kënaqësi në këtë bisedë kaq të këndshme për Coco Chanelin. Ky është dhe libri, të cilin me siguri e gjeni në gjitha librarit, për ta lexuar dhe për të mësuar më tepër rreth kësaj gruaje të madhe. Ne kemi publicitet, takojmë pas pak me një tjetër temë.